Apartament për shitje në rezidencën më të re në Elbasan. Rezidenca Arena. Ky apartament ndodhet në rezidencën Arena, kompleksi më i ri dhe më modern në qytet, ngjitur me stadiumin Elbasan Arena dhe afër Krastës. I tipologjisë 3+1+2, apartamenti ka një sipërfaqe totale prej 155 metra katror, me 129 metra katror sipërfaqe të brendshme. Pozicionohet në katin e 4 të kompleksit, duke ofruar një pamje spektakolare dhe shumë dritë natyrale. Orientimi nga jugu dhe pamja fantastike nga Krasta e bëjnë këtë apartament ideal për ata që kërkojnë rehati, komoditet e sidomos ajër të pastër. Ofron gjithashtu hapësira të bollshme dhe një dizajn bashkohor, me punime të cilësisë së lartë. Çmimi 940 euro metri katror. Për më shumë informacion ose për të planifikuar një vizitë, na kontaktoni.